Bashkia MAF përmes padronave të IKMT këtë të premte nisi lirimin hapësirave publike në bllokun numër 2 të lagjës Drita në Burrel. Eridon Basha, 22 vjeç, është ekzekutuar të ejtë në mbrëmje në fush bolqes nga shoku i tij, 27 vjeçari Klodian Kola. Nga janari 2021 do të eliminohen kasat fiskale që ka sot biznesi duke se vendosur me një program kompjuterik inteligent. Nesër në Lezhë, ekipi i futbollit Matian do të udhëtoj për fitore, ndonse ekipi Beslidhes është pretendent për Super League. Mbrëma të ndëruar teleshikues të MAF Televizion. Bashkia MAF përmes fadruave të IKMT, këtë të premte, në lirimin e hapësirave publike në bllokun numër 2 të lagjës Drita në Burrel. Deri më tani, lirimi i hapësirave publike është bërë në bllokët e banimit të lagjës Partizani, si dhe lagjës Pjetër Budi, por që do të vazhdojë në të gjithë territorin e qytetit të Burrelit. Bashkia e MAF-it ka vijuar aksionin për lirimin e hapësirave publike në lagjet e qytetit të Burrelit. Padromat e IKMT pranë kësaj bashkie ishin këtë të premte në blokun 2 të lagjës Drita. Procesi nisi me lirimin e hapësirave me spallatave të cilat ishin të zona me garde të mbjella me pemë apo bim dekorative. Aksioni monitoruar nga efektive të policisë bashkiake, megjithëse nuk pati asnjë rezistencë nga banorët të cilët ishin njoftuar kohë më parë për lirimin e këtyre hapësirave të përbashkëta. Materialet e panevojshme u zhvendosën nga mjetet e drejtorisë së shërbimeve për t'i hapur rrugë kështu investimeve të planifikuara nga ana e bashkisë së MAF-it. Po ashtu kjo e fundit bën të ditur se aksionet të tilla do të zhvillohen në të gjitha bloqet e banimit ku ka hapësira publike të uzurpuara apo pa investime. Deri tani lirimi i hapësirave publike është bërë në bloqet e banimit të lagjës Partizani si dhe lagjës Pjetër Budi, si dhe do të vazhdojnë në të gjithë territorin e qytetit të Burrelit, për të bërë të mundur që qytetarët të kenë para banesave të tyre hapësira shtodhëse. Elidon Basha, 22 vjeç, është ekzekutuar të ejtë në mbrëmje në fush bulqis nga shoku i tij 27 vjeçari Klodian Kola. Dyshohet se të dy shokët kanë qenë duke gjuajtur me armë gjallë çifte kur ka ndodhur vrasja aksidentale. Një ngjarje rëndu shënua mbrëmjen e sentes rreth orës 23:30 në një kotër të fshatit Fush Bulqiz. Shtetasi Klodian Kola së bashku me shtetasin Elidon Basha në rrugën Fush Bulqiz Kodër Dane dyshohet se kanë qenë duke gjuajtur me armë gjahut shifte kur kanë ndodhur vrasja aksidentale. Sipas policisë, dyshimet e para janë që shtetasi Klodian Kola ka plagosur shokun e tij, shtetasin Elidon Basha, 22 vjeç. Fillimisht ai është transportuar në spitalin rajonal të Dibrës, por për shkak të gjendjes së rëndë, bluzat e bardhë të këtij spitali kanë kërkuar të niset drejt Tiranës. Fatkeqësisht i riu nuk ka mundur dot të mbijetojë plagëve ku dhe ka humbur jetën rrugës. Grupi hetimor i cili mbërriti në vendin e ngjarjes gjeti dhe sekuestroi në cilësinë e provës materiale armën e gjahut, një elektrik dore, motomjetin me të cilin këta shtetas kishin shkuar për gjueti dhe sendet të tjera të vleshme që do t'i shërbejnë zbardhjes së ngjarjes. Shërbimet e policisë kanë shoqëruar në komisariatin e policisë Bulqis shtetasin Klodian Kola, 27 vjeç, për veprime të mëtejshme hetimore. Në Dibër, fermerët vijojnë të shesin në rrugë fruta perime që kanë mbjell në fermat e tyra. Si pas tregtarve të intervistuar, tregu i brëndshëm i qytetit është i tem mbushur në këtë periudhë, e ndaj ata zgjedhin rrugën nacionale të shesin prodhimet e tyre. Shumë banorë të Dibrës, të cilët kanë kultivuar pemë frutore, kanë zgjedhur rrugën nacionale për të shitur prodhimet e tyre. Por ky vit për ta ka qenë më i dobët se viti i kaluar. Kjo ndoshta e ndikuar edhe nga situata e krijuar nga pandemia. Bilal Shefni e Danjen Markeçi kanë ardhur nga fshati Trepçë që njësisë administrative Melan për të shitur prodhimet frutore të vjeshtës. Por asnjëri prej tyre nuk është i kënaqur këtë vit, ndonse kanë patur prodhim të mirë. Shitja ka qenë në një sasi të vogla, pasi udhëtarët nuk dalën. Ata shprehen se me këtë punë mbajnë familjet e tyre. Po tregu shimit me vitin e kaluar është më i dobët se nuk kanë lek njerëzit. Edhe kjo sëmundja ka ndikuar shumë. Ka ndikuar shumë mi fjalë, nuk kanë lek njerëzit. Nuk kanë tre delim mall.
Kam shqip nga pak, po jo si vitë qera. E ne hedhim të shte kur kalmen vetë vetë ju ata. Kalmen. Qa dhe një mëjë e shteti, shteti sot, sot unë bajtë për vetë një mëjë. Vjetë ka pas ma tepër, po mirë, prapë mirë. Unë kam lanë emigrimin, jam fut fasules, për trekti nuk shiten, nuk ka trek, na ka ndale dhe kovi, nuk dim sa që me bo, kemi ngel rrugve që atë bëjmë. Ka ndiku se s'ka, nuk ka lëvizje, nuk marri njerëzi, s'ka lek, kam bet leku shumë i dobot. Fuqia blerë se me vitin e kalu është shumë i dobot. Shumë i dobot. Vitin e kalu shumë kemi pas trek, s'ka pas kovi, nuk... Si vjetë shumë dobot jemi, shumë dobot. Po në emigrim s'kishim të ardhura, ishte paga e dobot, edhe erdhëm këtej nuk kishim qa me bo. Po pa ta shku në Itali, atje paga e dobot, edhe si në rajet e kovi andejen e u këthim vendin tonë, s'kishim qa me bo. Për shkak se Dibra ka një sipërfaqe qindra hektarash të kultivuara me prenë frutore, tregu i brendshëm i qytetit është i tembushur në këtë periudhë, e shumë banorë zgjedhin rrugën nacionale të shesin prodhimet të tyre. Ministria e Shëndetësisë dhe Mbrojtjes Sociale ka nisur sot programin e vaksinimit kundër gripit, falas për gjithë edukatorët dhe arsimtarët në të gjithë vendin. Qeveria shqiptare është angazhuar dhe ka parapaguar 3.9 milion dollar për siguruar vaksinën anti-Covid për grupet të riskuara për 20% të popullatës. Programi për vaksinimin falas kundër gripit të edukatorëve dhe arsimtarëve nisi këtë të premte. Ministra e Shëndetësisë Ogerta Manastirliu ishte e pranishme në kopshtin numër 36 në Tiranë ku u krye vaksinimi stafit. Jemi këtu për ta filluar të vaksinim pranë vendit të punës që kemi konsideruar apo vaksinimit në komunitet. Si një program që do të na lejoj ne një vaksinim shumë të shpejt. Ajo shpreh se qeveria ka siguruar 380.000 vaksina falas kundër gripit për të moshuarit të sëmurët kronik dhe grupet të tjera të riskut. Kemi dashur të organizojmë në teren, në vendin e punës, edhe për të lehtësuar pak qendrat shëndetësore dhe ambulanca. Që të mos ketë grumbullime, që mos ketë konfuzion, pra edhe për shkollat. Edhe për kopshet, edhe për qertet, edhe për policët, edhe pa tjetër, do bëjmë për një. Ministra foli dhe për vaksinën anti-Covid. Ajo shpresë se Shqipëria do të ketë në dispozicion sa po të jetë gati në të njëtën kohë me vendet e tjera. Për sasin prej 4.2 kg heroin që u sekuestrua dje në Elbasan, sot është arrestuar një nga personat kryesor që siguron të drogën. Në pranga është vendosur 36-vjeçari Gazmir Haremi nga Peqini. Si pas policisa e furnizon të me heroin nga Zimbalën, shoferin e furgonit me dru ku ishte fshehur heroina. Ka shkuar në 6 numri të arrestuarve për heroinën e sekuestruar të njëjtën nga policia në Elbasan, operacioni koduar me emrin Kështjella që u finalizua me kapjen e mbi 4 kg heroin, pësohet se ishte përgatitur që prej disa muajsh. Lënda narkotike u bllokua në aksin Elbasan Metalurgjik me një furgon që transporton të lëndë drysore e që drejtori nga Gëzim Balla tashmë i arrestuar. Gjithashtu në pranga përfunduan dhe Endri Karaj, Haziz Musaj, Gjulio Musaj dhe Daniel Gjelilaj. Ndërkohë këtë të premte, policia arrestoi edhe personin në 6, Gazmir Haremi, burimet bëndë ditur se popunohet për identifikimin e personave të tjerë që kanë të bëjnë me grupin e strukturuar kriminal, grupi i cili trafikon drogë edhe në shtetet e tjera. Heroina vinte nga Turqia e kaloi në Bullgari dhe Maqedoninë e Veriut për të arritur më pas në Shqipëri. Lënda narkotike kishte si qëllim trafikimin për në Greqi. Duke e filluar nga 1 janari 2021, do të hynë në fuqi sistemi i ri i cili eliminon kasat fiskale që ka sot biznesi, duke zëvendësuar me një program inteligjent kompjuterik i cili mund të instalohet në kompjutera apo dhe telefona smart. Nga janari nis procesi i njohur si fiskalizimi, ku bizneset do të ndryshojnë tërësisht mënyrën se si do të raportojnë shitjet në administratën datimore. Çdo subjekt duhet të pajiset me një program të ri. Kompania dev.al është një prej subjekteve që ofron këtë shërbim. Bizneset mund të kontaktojnë në websajtin ton, në dev.al, dhe mund të informohen në lidhje me paketat tona dhe kostot e tyre. Të gjithë bizneset nuk është nevojshme të presin afatet e vendosura nga organet tatimore, ata mund të aplikojnë që sot, dhe më thënë, për këto paketa fiskale. Gjithashtu, ne marim përsi për ti suportojmë të gjitha bizneset me asistencën tonë të vazhdushme dhe suportin tonë teknik. Për sistemin e ri, nevojitën vetëm një kompjuter
dhe një printer i thjesht dhe lidhje vazhdueshme me internetin. Procesi përdorimit të këtij programi është i thjesht. Çdo faturë shitjeje duhet të plotësohet online. Dhe në bazë vendosin kredencialet e tyre. Username dhe password. Pasi kanë mbaruar së shtuar produktet, mund të modifikojnë nëse kanë nevojë të bëjnë ndryshim ose të ruajnë faturën dhe ta kujtojnë atë. I gjithë procesi fiskalizimit është shoqëruar me debate lidhur mbi koston e tij, por të dhënat tregojnë se ato do të jenë më të lira se blerja e kasës fiskale, si dhe mirëmbajtja e saj vjetore. Ne kemi mshuar shumë nëpërmjet rrjeteve sociale dhe websajtit ton çështje të kostove. Sistemi që ne disponojmë është një sistem i cili i përshtatet çdo lloj biznesi. Së pari, bizneset e reja nuk do të kenë më kostot e blerjes së një kase fiskale. Po ashtu, bizneset aktuale nuk do të kenë kurrësi kostot që paguajnë aktualisht për mirëmbajtjen e kasave fiskale. Flas për mirëmbajtjet vjetore që këta kanë aktualisht. Sistemi i ri punon me abonim vjetor, i cili në çdo rast nuk e kalon kostot aktuale vjetore të mirëmbajtjes së kasave. Por ndryshe nga kasat brenda së njëjtës kosto, sistemi ofron dhe funksionalitete të tjera shtesë, si menaxhimi magazinave, inventari, raporte, shumë opsione të tjera, për të cilat sot biznesit i duhet të paguaj programe të tjera ekstra. Por në varësi edhe të llojit të aktivitetit, kompania ofron edhe këtë pajisje mobile, ku çdo shitje regjistrohet në aparatur pa patur nevojë që të kesh një kompjuter. Fatura që gjenerohet përmban një barkod, i cili skanohet nga inspektorët e tatimeve dhe verifikohet nëse ajo është e falsifikuar ose jo. Ndërsa për të gjithë ju që keni vendosur të hapni në një biznes të ri, mos shpenzoni për blerje të kasës fiskale, por pajisuni me programin e ri, e cili është një detyrim ligjor. Nesër në Lezhë, ekipi futbollit Matian do të udhëtojë për fitore, ndonëse ekipi Beslidhjes është pretendent për Superligë. Optimizmin e shprehu për Mat Televizion trajneri i Burrelit, Samuel Nikaj, i cili shpreson për të pasur gjyqtar ndërkombëtar në këtë përballje. Ekipi futbollit Burrelit do të përballet në transfer të shtunën me Beslidhjen e Lezhës për llogaritë të javës së katërt të këtij kampionati. Përballja mes rivalëve për kreun do të jetë e vështirë, pasi tashmë Burreli ka bërë të qartë që do të luftojë në çdo ndeshje për të qenë në krye të grupit A. Trajneri i ekipit të Burrelit Samuel Nikaj zhvilloi të premten seancën e fundit stërvitore që djemt të jenë të gatshëm në këtë përballje të fortë. Nikaj tha se çdo ekip i grupit A është i fortë, por përballja me Beslidhjen është shumë e vështirë. Duke qenë se ky ekip ka një traditë të gjatë në kategorinë e parë, si dhe ka qenë vazhdimisht pretendente për Superligë. Nika shpreson që me lojtarët me eksperiencë që ka, do t'ja dalin në banë të marrin fitoren e radhës. Unë kam theksu edhe më herët që çdo ndeshje është e vështirë dhe na çdo ndeshje do ta trajtojmë si finale. Normalisht në grupin tonë nuk ka ndeshje të lehta, sepse na pa edhe me Vorën, edhe me Partizanin B, se sa e vështirë ishte. Normalisht ekipet edhe pse mund të jenë më të vogla në thojza se na, por alla ta shtenguan shumë lusin fort, sepse e din që çdo pikë është e rëndësishme në këtë kampionat. Prandaj edhe nesër është një ndeshje e shkallë vështirësie shumë e lartë. Losim përballë një Beslidhje e cila vitet e fundit ka qenë gjithmonë pretendent. Bile në rast me një skenar ndoshta ka më të pa dalë sepse ka merituar me dalë Superligë për vetë investimet që ka bërë ndër vite. Edhe këtë vit janë pretendent kryesor, kanë historinë me veti sepse në kategoritë të parë janë ekip që tash 10-15 vitet e fundit janë gjithmonë aty, pra gjithmonë pretendent për medalë, kanë më të pa dalë ndoshta në herë edhe në play-off me ekipet e Superligës, kështu që na do t'ja bëjmë hismetin, do t'a trajtojmë si finale, gjithmonë duke qenë shumë të qetë, edhe fal lojtarëve me eksperiencë që kam, që jam mësuar me këto lloj ndeshjesh, por edhe nga ajo që presioni është mbi Beslidhjen, sepse losin edhe si vendas edhe për pretendimet që kanë. Normalisht që kena 3-4 lojtarë që mungojnë, por kjo nuk është hiç problem, sepse na kena bërë një grup lojtarësh prej 18 lojtarësh, i cili do të losin është lojtar formacionit. Pra është lojtar i njëjtë me atë që nuk lun. Kështu që kjo nuk më pengon kjo pjesë, nuk është alibi për rezultatin që i mund të prodhoj loja, na shkojmë me besim në fitore, do të luasim vetëm për fitore, edhe çdo gjatë do të alojmë fushë, do të ashojmë se si do të shkojmë. Sa i përket kërkesës ndaj Federatës Shqiptare të Futbolit për të patur gjyqtar ndërkombëtar, Nikaj tha se kjo kërkesë është bërë për shkak se janë dy skuadra cilësore dhe të dyja pretendente, ndaj duhen gjykuar nga një arbitër profesionist që në fund asnjëri të mos ngrej pretendime ndaj gjykimit. Po të them të drejtën që
nga që shkala vështërsis është e nalt e kësaj neshet, sepse jena dy ekipe që kena cilësi, kena dhe objektiva këtë vit, ishte, do t'ishte shumë më mirë që t'ishte një gjyqtar me eksperiencë, sepse edhe neshet e leta, kur po vinë gjyqtar që janë të ri, normalisht që nuk jam kundra, sepse edhe të rit do të mësojnë dikon për me arbitru, për me i kalu shkallat, pra për në kategori 2, kategori 4, por shpesh herë jo del loja për kontrollit. Edhe neshe me vorën, arbitrit i doli loja jashtë kontrollit, kjo vjen edhe falë stafeve që për mendimin tem shumë bën presion tek arbitrat, nuk është normale, edhe diçka tjetër që shumica e stafeve dhe trajnerave kolegëve të mi, çdo lloj rezultati negativ shfaqen protesta për arbitrat. Nuk është normale kjo pjesë. Unë jam i kënaqur në tri neshet që është arbitru, po pavarësisht se ka pas raste edhe kundra, patë edhe rastin e fundit që pretendova për penalti në neshe me Partizanin ku ndërshkova edhe me karton të verdh. Pra, por nuk dal me deklaru që arbitrat, për mua arbitrat janë shumë mirë. Arbitrojnë mirë, gabimet janë njerëzore. Unë e kam shpreh gjithmonë jam edhe kundër varrit, sepse futbolli është një lojë gabimesh, edhe si gabojnë lojtarët, si gabojmë na trajnerët në herë me zëvendësimet ose me formacionin që inkuadrojmë prej fillimit, ashtu gabojnë edhe gjyqtarët, edhe është diçka normale. Ama për vetë cilësinë që ka ndeshja, mendoj që sa më mirë të jenë arbitri, aq më e bukur do të dalin ndeshja. Bashkia Mat për mes stadrumave të IKMT këtë të premte nis lirimin hapësirave publike në bloku nr. 2 të lagjes Drita në Burren. Elidon Basha, 22 vjeç, është ekzekutuar të njëjtë në mbrëmje në fush Burgjez nga shoku i tij, 27 vjeçari Claudian Kola. Nga 1 janari 2021 do të eliminohen kasat fiskale që kasot biznesi duke zëvendësuar me një program kompjuterik inteligjent. Nesër në Lezhë, ekipi futbollit Matian do të udhëtojë për fitore, ndonë se ekipi Beslidhjes është pretendent për Super League. Të nderuar të rishikues, për më shumë informacione nga Mati e Megjër, si dhe për lajmet më të fundit, ju mund të na ndiqni edhe në portalin matv.al ose në platformat tona Mat Televizion në YouTube dhe rrjetet sociale Facebook dhe Instagram. Ju falenderoj për vëmendjen, shikim të këndshëm programit në vijim. Familia Big Market i uron, gëzuar festat e nëntorit. 5 ditë super oferta në të gjithë rjetin. Qumësht italian Grifo, 1 plus 1 falas, 138 lek. Thierza, 1 kg plus Viking, 0.5 liter, 189 lek. Makarona Vitale, 49 lek. Bir Tirana, 0.5 kushalashe, 59 lek. Panetone San Siro, 499 lek. Deodorant Dove, 169 lek. Zbutës Lenor, 1 plus 1, 599 lek. Detergent Skip 4 kg 849 lek, Ibrik Elektrik 950 lek. Këto dhe qindra oferta të tjera ju presin. Big Market. Di çfarë zgjedh.
Shqiptarët e vërtet pin kafe autoktone. Përshëndetjet e faleminderit që jeni zgjedhur të qëndroni me Deutsche Welle në këtë edicion të ri Europa në Fokus të nderuar shikues. Në të vërtetë votimet në një vend janë një fazë ku angazhohet më fort opinioni publik. Të pakët në vendet europiane ndodh kështu. Por në Rusi zgjedhjet nuk i bëjnë përshtypje kujt. As në një surprizë nuk pritet. Sepse fituesi i tyre dihet që tani ai është presidenti që u theq prej 18 vitesh Rusin, Vladimir Putin. Në Moskë, dhjetra mijëra vete brohorasin Putinin si liderin e ri e të vjetër të Rusisë. E në këtë himnizim të Putinit, një rol jo të vogël kanë luajtur sigurisht edhe mediat, që pas ardhjes në pushtet para 18 vjetësh, presidenti rus ka punuar sistematikisht për t'i vënë mediat nën kontroll. Informacionet objektive e raportimi i pavarur janë një mall që nuk gjendet lehtë në peisazhin mediatik rus. Ata të pakt gazetar që ende duan të raportojnë me sy kritik nuk e kanë të lehtë dhe rrezikojnë shumë. Reporterët e Deutsche Welles megjithatë kanë takuar dy prej tyre që i kundërvihen propagandës shtetërore ruse, duke paguar për këtë madje edhe një çmim të lartë. Ai guxoi të kritikonte politikën e Kremlit në Siri. Tani gazetari Pavel Nikulin është në rrezik. Hapa derën dhe para saj ishin dy policë armatosur dhe dy punonjës të shërbimit sekret, veshur civil. Ai punonte si redaktor në një televizion shtetror, por e pushuan nga puna. Dimitri Skorobutov na tregon se gjithçka drejtohet nga qendra. Nga lart vinë rekomandime ose urdhra se çfarë duhet të themi ose nuk duhet të themi. Ata u takojnë dy kampesh të ndryshme, por tani që të dy janë në rrezik. Në Moskë ka vetëm pa gazetar që si Pavel Nikulini janë investigativ dhe trajtojnë subjekte tabu, shkeljet të drejtave të njeriut, problemet në ushtri apo terrorizmi. Pasi Nikulini intervistoi një luftëtar rus të ISIS, ai u vënë në shënjestër të shërbimit sekret me akuzën justifikuar.